O ma, ja, se këto xhinset po kërkoja. Kam kontrolluar gjitha një, nuk po i gjeja më si vend. A ti marr, të pëlqejnë? Sa të bukura. Sa e shet këtë bostanin këtyre? Ha, mi mam? Ha të shofi mami? Po ku bëjnë ato, moj mami? Ik, moj mam, çajna do të grisë ashtu se sikur i kanë hangër qentë, sikur i rrëzu rrugës. Bli, mi mam, prit, do të ndihmoj mami. Ma ruj që këtë se do ta blej, që ka i mirë. O ma, po mu këto po më pëlqejnë, këto kam qejf të blej. Igër e bira, igër e çuna ne ku merr vesh ti, prit të kontrolloj mami jot, ja. Ja, si këto xhinset. Qi, sa të bukura pa të grisme, pse do t'i grisësh ti, mi mam, ti sa po i blen, ti blesh grisme, bli këto edhe grisi rrugës. Ja, ja, i ke dhe mirë, ato i ke dhe gjyra, mi mam, ja, këto i ke fiks. Ha? Edhe ngjyra shumë e bukur, hajde se i ke dhe për mot. Na, to do marrësh. O ma, po këto janë shumë ngushta, nuk janë më në mod, këto nuk vishen më kaq të ngushta, duhen pak si puna këtyre. Pse nuk pëlqejnë këto ty? Mu pëlqejnë këto. Po ik, moj mam, leni aty ato ku bëjnë ato, të harxhojnë gjithë ato lek për çfarë, për xhinset grisme. A, zoti mam, ne më përpara ku t'i qepnim.